Unë nënshkrua marrëveshje në mes Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut për hapjen e kufirit Lojan Miratoc. Eventkalimi si për fillim do të jetë vetëm për kalim lokal, derisa të krijohen kushte që i njëjti të shëndrohet në kalim ndërkombëtar. Sipas ministrit të Brendshëm Oliver Spasovski dhe homologut të tij serb Nebojša Stefanović, marrëveshja deri në fund të vitit duhet të ratifikohet nga të dy shtetet dhe më pas menjëherë do të nisin punët përgatitore në terren. Po i graniçëm premin. Kjo pikë kufitare është problem për të cilën qytetarët e të dy vendeve kanë luftuar pothuajse 20 vite. Puna jon fillon me hapjen e pikës së përbashkët kufitare, i cili për fillim do të funksionojë si pikë kufitare por komunikacion lokal, ndërsa me përmbushje të kushteve do të funksionojë edhe si pikë kufitare e përbashkët për kalim ndërkombëtar. Stefanović tha se të dy vendet kanë nënshkruar edhe tre marrëveshje të tjera, të cilat do të përmirësojnë jetën e qytetarëve të dy vendeve. Të gjitha projektet që kemi filluar t'i punojmë këto vitet e fundit, projektet që ndikojnë që shërbimet tona tranzitore të jenë më efikase dhe të shpejta, me qëllim që qytetarët që qarkullojnë në Serbi dhe Maqedoni të Veriut të mos presin gjatë. Shpresojmë që së shpejti ky vendkalim të jetë i llojit edhe për mallra. Zëvendës kryeministri Bojar Osmani, si koordinatori i projektit të pikës kufitare Lojan Miratoc, tha se ky vendkalim është edhe si rezultati i samitit të Ohrit ose të ashtu quajturit mini Schengen. Pika kufitare do jetë ndërkombëtare. Mirë po ishte insistimi jonë që deri sa përgaditen kushtet për transformimin ose hapjen e pikës kufitare ndërkombëtare të hapet pika lokale kufitare që mundë njerëzit me njëherë të fillojnë të komunikojnë me familjarët e tyre dhe me njerëzit e tyre në dy anët e kufirit. Për të kaluar nga Lojanin e Miratoc duhen vetëm 3 kilometra, por banorët e ty dy fshatrave deri tani janë detyruar të udhtojnë mbi 30 kilometra përmes pikë kalimit Tabanoc për të shkuar deri tek të afërmit e tyre. Pika kufitare mendohet që gjatë verës të jetë e hapur nga ora 7 e mëngjesit deri në ora 21, ndërsa në dimër nga ora 7 deri në orën 19. Për hapjen e vendkalimit, ambasada norvegjeze ka ndarë 2.4 milion euro.